Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos të ignoroni, këto janë 10 shenja që ju dërgon trupi nëse keni probleme me tiroiden. Gjëndra e tiroides mund të jetë vogël, por ka një rol të rëndësishëm dhe problemet e saj mund të kërë një impakt të math në trupin tonë. Këto janë djetë shenjat të cilat po ju pare lejmërojnë se keni probleme me gjëndrën tuaj tiroide. Dhe nëse ju e keni një nga këto shenja, duhet që të kryeni një kontrol sa më parë. Pesha ju e ndryshon drastikisht. Êshtë normali që të kesh ndryshime të vogle në peshë, por nëse përjetoni një shtim ose humbje të madhe të kilogramëve, duhet të vizitoni pa tjetër doktorin dhe ndryshimet të më dhanë në metabolizëm vinë si pastoj e efekteve që ka hormoni tiroides në trup. Humbje e flokove Nuk bët fjal për ato fjet e flokove që mund t'ju humbasin gjatë një dushi. Alopecia areata është një gjëndje cila ju bën ju që të humbis një shumë flok dhe kjo shkaktohet nga problemet e tiroides. Madje Ndryshimet në hormonet të kësaj gjëndre mundë të që të dëmtojnë edhe folikujt e flokove. Shkoni më shpesh në tualet. Mund të mendoni që udhëtimet e shpeshta duke vrapuar drejt tualetit vinë si pasoj e helmimit nga një ushqim, por e mundësia dhe që aftësia tretës e trupit tuaj mundë që të jetë ndikuar nga problemet që shkakton mos funksionimi normal i gjëndrës të tiroides. Shtohen të rrahurat e zemrës, zemra juaj ka receptor të tiroides gjithashtu, e kur hormonet të kësaj gjëndre janë binormalen, munde që të ketë efekt dhe mbi zemrën duke shtuar palpacionet e saj ose me fjal të thjeshta munde që të rris të rrahurat e zemrës. Keni tension shumë të lartë ose shumë të ullët. Hormonet e tiroides munden që të luajnë edhe me tensionin. Vlerat të këtyre hormoneve mbi normalen mund të stilin tension shumë të lartë dhe pak hormone dhe mund të të ndikoj në tension shumë të ullët. Angthi Një tiroide jo aktive mund të lidhet me angthin dhe depresionin, sepse kjo gjë mund dhe gjithashtu që të stilë edhe që funksionet në tërsti të nga dalësohen dhe kjo është një nga mënyrat se si njësë gjëndja e depresionit. Ndjen shumë të lodhur. Të gjithë ne munde që të lodhemi, por kur një tiroide që funksionon keq, prodhon shumë pak hormone dhe mund të ndjeni gjë gjithë kohës të kur keni nevoj për të fjetur, gjumë dhe nuk keni as pak energji. Mund të keni probleme me kockat, e ndërko që shumit sa prej ne shumbje në kockave përjetojnë me kalimin e moshës një tiroide hiperaktive mundë që ta përshpejtoj këtë proces. Hormonet e shtuara të kësaj gjëndre mundë që ta qojnë trupin në një gjëndje katabolike dhe kjo do të qojnë në dobëstimin e kockave, duke rritur kështu rezikun për osteoporozën, mundë që të përjetoni mjegullim të trurit është gjëndja ku haroni, ku keni vën qelësat e shtëpis, ose nuk ju kujtojt, emri i dikujt dhe kjo vjen pasi trupi yn. Ndryshe, nga problemet që vinë nga tiroidja dhe kur nivellet e hormoneve të saj është e ullot, ju mund të jeni shumë të shpërqëndruar, ose mund e që të keni probleme me kujtesën periodat tuaja nuk janë të regullta. Tiroidja mund të ketë efekt dhe në hormonet të tjera në trupin tonë si që janë hormonet e riprodhimit. Kjo mund të qojë në perioda jo të regu ose dhe më keqa koma. Femrat mund të kemë probleme me infertilitetin. Kura me hithra e cila shëron gjëndrën tuaj tiroide, jasti ta përgatisni. Janë dy lojë probleme shkryesore me tiroiden, hipertiroidismi apo hipotiroidismi. Në rastet e hipotiroidismi, tiroidja nuk prodhon mjaftu e shumë hormone. Një gjë e til nga dalson që proces në organizëm. Nëste ju vini re se po në pesh apo jeni në kthetrat e depresionit, atë herë në ju këshilojmë të kontroloni tiroiden. Këto probleme mund të jenë shenjat të një tiroide jetë lodhur e cila nuk prodhon mjaftu e shumë hormone. Shenjat të tjera të hipotiroidismit janë rënja e flokove, konstipacioni, përtharja e lëkurës, ciklet e qregullta të kfemrat, rajit nga dalta të zdemrës dhe një përgjumje përgjithshme. Për bërstit janë dy luk qaj me gjetet të thata hitre ose të freskëta, një fil gjanë qaj me ujtën dze dhe mjaltë. Mënyra e përgatitjes Shtoni dy lukë gjethet të hitrës në një filxan qaj me ujtën zet, lëreni për 5 dhe në 10 minuta. Pas të jetë ftohër, mjaftu e shumë kulojni dhe shtojeni pak mjallë për të ambëlsuar. Pjeni 2 dy dhe në 3 herë në ditë për 5 dhe 10 dit normalisht. Vetit e hitrës Hitra është një orë për vetit e saj dhe kjo bim është një burimi pasur me ushqyësit si vitamina A, vitamina B6, kalqëm, hekur, magnez dhe jodi. Prezenca jodit e hitra ndihmon gjithashtu për të plotësuar edhe mungesën e jodit në organizëm i cili mundet të përbëj shkak për hipotiroidizmin. Gjise si ju duhet të keni parasysh që të shtoni në ushqimin të uaj disa produkte të cilat janë të këshiluara. Qfar duhet të hani? Duhet të hani vez, mish, peshk, ushqime si banane, portokale, domate, fruta pylli, oriz, fara qia, ose fara lini, qumësht, djath, kos, uj dhe pje pa kafein. Qfar duhet që të evitoni? Evitoni ushqime me gluten si për shumbu buka, makarona, bira, produktet e sojës, perimes si brokoli, spinaci, lakra, të cilat përmban gojë hidrogene që ndikojnë një mirë në tiroide, fruta si pjeshk, darda, luleshtry dhe kafein dhe alkohol. Tiroide është fritëzon i odin që marim nga ushqimet për të qliruar hormonet të 4 dhe të 3, të cilat shkojnë në gjak. Si pas të dhënave, këto hormone diktojnë metabolizmin, tretjen, rënje në pesh, plaken e të tjerë. Mëngjesi i dur për pacientët që vuajnë nga tiroidja, ekspertët këshillojnë se avokado, vezët e zira dhe salmoni janë ushqime absolutisht të mira për shëndetin e tiroides. Si pas tyre në mëngjes njëriu duhet të hajë dy vezë të zira dhe se cila prej tyre përmbush 20% të nevojës ditore për jodë, e cila është e domosdoshme për tiroiden. Vezët për më tepër janë shumë të pasura me acidet indyrore omega 3, gjithashtu janë të rëndëstishme për tiroiden. Tiroidja ka indyra të shëndechme dhe ku ka më mirë se avokado. Ajo është e pasër me vitaminat B, acidet indyrore omega 3 dhe plot antioksidantë. Këto të fundit gjithashtu ndihmojnë në pastrimin e organismit nga radikalet e lira dhe e mbrojnë të nga inflamacioni. Sa i përket salmonit, a i është një nga ushqimet fantastike për shëndetin e egrë, por kë peshkë duhet të jeti egrë që të ofroj përfitime më të mëdha, barishtes, dispina, qiru, kula, apo kale. Janë gjithashtu një element të një element, te për i rëndëstishëm i mëngjesit për një person që vuan nga tiroidja. Ato janë plot me enzima, antioksidant, fiber dhe proteina. Mirë po duhet të dini se këto receta nuk kanë për qëllim që të zëvëndësojnë i lachet e përshkruar nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekstis alternative, ne ju sugërojmë që të këshilojni më parë me mjekun tuaj. Nëse dhe doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!